Një knaqësi shumë e madhe sot me uru kryetarin e bashkisë për detyrën edhe për zgjedhjen e angazhimin e përgjithsinë e madhe për me drejtu Shkodrën me të nderuarin doktor Barspahia, të cilit i urova marrësi edhe suksese, edhe i shpreha gatishmërinë e mbytynjes së Shkodrës për të qenë ashtu si ka qenë gjithmonë në krah të kryetarit të bashkisë për projekte edhe iniciativa të dobishme për qytetin e Shkodrës, për qytetarët pa asnjë dallim, edhe dëshirën tonë të madhe që këtë mozaik të bukur që Zoti i ka dhënë Shkodrës, këtë harmoni edhe këtë diversitet të vlerave, me u përkujdes që me e rujt edhe me e trashëgu edhe me e që përpara, duke marrë gjithë se cili përgjithësit e tia edhe duke ba ma të mirën, duke ju lutë Zotit dhe duke shpresu në bekimet edhe mëshirën e ti. Faleminderit. E falenderoj shumë njëftim për vizitën, kortezis vizitën e urimit. Ishte një knaci e jashtëzakonshme ta kisha sot në zyrën e kryetarit bashkisë. E vlerësoj jashtëzakonisht shumë kontributin mëftisë dhe mëftinisë në gjitha zhvillimet sociale të qytetit tonë, kontributin e jashtëzakonshëm në krijimin e asaj atmosfere bashkimi, bashkëjetese në qytet që ka kthyer qytetin e Shkodrës në një simbol në Shqipëri dhe përtej. E garantova për disponibilitetin dhe bashkëpunimin e vazhdueshëm që do të ketë institucioni i bashkisë Shkodër me komunitetet fetare në përgjithësi dhe veçanërisht me atë musliman. Kam bindjen se së bashku do të bashkëpunojmë ngushtë edhe patëm rastin edhe të diskutojmë për disa çështje dhe tematika. E falenderoj shumë edhe për disa ide të jashtëzakonshme dhe sugjerime të cilat i konsideroj me vërtet të çmuara dhe me të cilat do punojmë edhe në vazhdim për zhvillimin dhe çurjen përpara të tyre. Kam besimin absolut që bashkëpunimi do të jetë edhe më i ngushtë në vazhdim në të mirë të komunitetit dhe qytetarëve të Shkodrës. Faleminderit shumë edhe një herë. Faleminderit ju.